Mirë se vini në kanalin tonë mësë diqka të ma sot më është pankrasi i dëmtuar 5 simptoma që mund të shfaqe në këmbëtuaja dhe që nuk duhet i ignoroni sepse kjo të regon që është të sëmur pankrasi. Pankrasi është organ shumë i rëndësishëm i trupi tonë. Endimon trupin të konvertoj ushqimin në lëndjekse, pra uh, Pankreasi ja mundson ushqimit që të tretet, sepse prodhon enzima tretse dhe hormone, po ashtu pankreasi ka rëndësi në diabetin apo smundjen e sheqerit sepse në pankreas prodhohet insulina. Pankreasi mund të sëmuret edhe nëse abuzoj me alkoolin, me medikamente apo barna, nëse keni gurët në thëmpës, të gjitha këto mund të shkaktojnë smundit e pankreasit. Në këmpë vrejmë këto shenja. Nga trimi i gishtrinjive për shkak të shëndetit të dobët të pankreasit, qka do të thotë kjo? Gishtat e këmbës fillojnë të deformohen, ndrojnë drejtimin e tyre. Kjo është një shenjë që pankreasi ka probleme. Është gjendje e rëndë shëndetësore, ku gishtat e duarve dhe të këmbëve zmadhohen, bëhen si të në majet e tyre. Gjithashtu, si pas eksperteve, kjo simptome ndohet si shkaktojt nga rritja e qarkullimi gjokot në gishtat duarve dhe këmbëve, që mund të shkaktojt pankreasi. Po ashtu, këto deformime në gishta i vrejmë edhe të pacientët që kanë artrit apo smundje reumës, por edhe të pankreasi. Pra nëse i keni gishtet në këtë mënyrë, dyshoni në smundje të pankreasit. Shenja tjetër është në dryshimi i njërës të gishtave. Gishtat bëhen në njërë Kjo njëhet në mjekësi si akrocianoz, është gjendje e qëndesore ku e këthe në gjyrën e gishtave në vjolës për shkak të qarkullimit të dopt të gjakut në gishta. Do me thënë, gjishtat nuk ushtë që si që duhet me gjak, dhe ndryshon gjyra atyre. tëre. Uh, akrocianoza me ndohet që shkaktuhet nga inflamacioni apo ndezje e lidur me pankreasin. Pra, kjo ndezje e pankreasit i dëmton e në të gjakut dhe këto nuk mund të ushtë që me gjak. Shenja të rritë është ajtje e pashpjegushme në këmp. Nëse vreni që ju ajen këmbët apo keni edema në këmbë, pra fryrje të këmbëve, duhet të bëni kontrol pankreasin. Kjo gjendje mund të bëjë që këmbët të fryen, sepse lëshohen kimikat e inflamatore në qarkullim gjaku, do me thënë si në thoi za helme në gjak. Këto kimikate mund të shkaktojnë uh, të inve gjakut edhe qa në ajtje, pra lëngjët e gjakut akumulojnë në këmp. Këmpët e dhemshme Nëse keni këmp të dhemshme, vazhdimisht ju dhëmbin këmpët, atër është shenjë diçka serioze në pankrasë. Pankreatiti mund të shkaktojë dhimbje në këmbë sepse dëmtohen nervat e këmbëve. Prandaj dhe keni dhimbje të mëdha në këmbë. Gjithashtu duhet të bëni kontroll, domethënë pankreasin, nëse keni këtë ankesë. Skuqje e pashpjegueshme në këmbë, një tjetër shenjë para lajmëruese e pankreatitit apo pankreasit është skuqja. Pankreatiti mund të shkaktojë skuqje në këmbë sepse rritet rrjetja e gjakut në këtë zonë dhe pacientin ndjen edhe nxehtësinë në, në këmbët e tyre. Nuk mund të bëjnë gjumë rat sepse thot se kam temperaturë në këmbë. Në këtë mënyrë duhet të bëni kontroll pankreasin. Pra, këto pesë shenja, nëse i shihni në këmbët apo gishtat tuaj, shkoni dhe bëni kontroll pankreasin tek mjeku adekuat. Për më shumë video të tilla, ndiqni kanalin tonë, sot diçka. Faleminderit.